Por rizikuoti sakau, mūsų tai diška špėjai, rizikuoti se kopti edhe knelt, kopti špijel e knelt, jetë e punë. Nuk ishte asë një mundësi për të dalë vetë? Shkete mundësi, e ka kanë gjumë, si kite me dole. Pa ishte bluku nga flatë? Bluku komplet, bluku komplet. Është ne kena zirët e radialin, për shkallë shëve kena urë poshë. Si e ndorë? Për shkallë jashtë? Me shkallë, vu me shkallë drunit, shkallë drunit shumë. Jashtë? Vu me pe jashtë në katë dytë atë në balkon, për me shku me marë dialin. Atere kena urë dialin për shkallë. A ju ishte ide në që apë ndolë? Absolutisht, ja, s'ka di një gjanë dialin. Si reagojnë atë moment, kur shku dje? Për se kena morë që i tja është, me të thonë drejtë, edhe na djetë e punë, ku në rrë dhe eksidente, i dishka e gjonë kështu, habitet njëri, adin, nësë mund të thëmë tash se si vërë, djali krejt mirë, kështu me thonë. Kënë morë fëmija dojë, zvetë. Kënë morë fëmija dojë, so më lëllë një qinë vetëm, o bu qatë, që me thonë. Pra është mirë, nuk ka pësua si. Djali, absolutisht, asë një gjonë. Djali është shumë, shumë, shumë mirë.